Institucioni i inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrolit të pasurive dhe konfliktit të interesave është një nisëm e cila ka sjell shumë anë pozitive sa i takon funksionimit të kontrolit pasurive të zyrtarëve të lartë. Dhe në fakt, nëse ne konstatojmë bilancin e komisioneve të vetingut, bilancin e institucioneve të drejtësisë, sa i takon SPAK-ut, prokurorisë posaçme, apo qoftë edhe prokurorive të tjera të rrethave, do të kuptonim që korrupsioni në administratën publike të Shqipërisë është mjaft i përhapur dhe korrupsioni bëhet kur një zyrtar i lartë korruptohet dhe në këmbim merr pasuri. Megjithatë, nëse ne shohim anën e hetimeve administrative të pasurisë apo anën proaktive të këtij institucioni, sidomos gjatë viteve të fundit, unë do të konstatoja që ka shumë pak produktivitet. Ju thoni është kthyer në parazit, Ola? Po, është kthyer në parazit. Sepse mjafton të përmendim vetëm një fakt, procesin e vetingut, i cili është bazuar kryesisht në pjesën më të madhe, 70-80% në deklaratat e pasurive që kanë deklaruar zyrtarët e lartë, dhe që ka pastruar, pra ka hequr nga sistemi, mbi 50% të magjistratëve që kanë qenë në kanë qenë pjesë e drejtësisë shqiptare gjatë viteve të fundit, pikërisht për shkak të mungesave dhe sqarimeve sa i takon pasurisë së tyre. Nëse rast pasazi edhe kanë kundërshtuar, nëse do të përballim këto, ose ka dështuar procesi vetingut, ose ka dështuar inspektoriati.